Dy të rinj mbetën të plagosur rënë si pasojë një aksidenti që u shënua mëngjesin e sotëm në rrugën e Arbrit. Në fshatin Shkallë të Xhibrit, një automjet doli nga rruga duke përfunduar në lum. Për pasojë mbetën të plagosur rënë dy të rinj 22 vjeçar nga Bulqiza, të cilët ndodheshin në automjetin që lëviste në drejtim të Tiranës. Nuk dihen shkaqet e aksidentit të rënë, ndërsa automjeti që përfundoi në lum mbeti shkatëruar.